Këmbësorët në lagjen 11 janari në Gjirokastër, rreshtit intensive të shiut që kishin përfshirë qytetin, kanë shembur muret e një banese 4 katëshe, të cilat kanë rënë në rrugë. Fatmirësisht në kohën kur banesa u shemb, në rrugë nuk ishte kalimtar, pasi këto masiv gurësh mund të rezultonin fatal. Por veç humbje së vlerave të shtëpisë si monument kulture, e braktisur dhe degraduar ndër vite, rrëzimi i gurëve tashmë mbetet rrezik për kalimtarët. Ndaj përfaqësuesit e drejtorisë së monumenteve të kulturës kërkuan ndërhyrje të menjëhershme. Në rregullimin e kohës ne do të miremi me disa përforcime për të eliminuar degradimin e mëtejshëm të banesës. Gjithashtu do marrim masa edhe për bllokimin e rrugës për të eliminuar ndonjë fatkeqësi për kalimtarët ose makinat. Ndërkohë rrëshqitja e gurëve dhe inerteve ka izoluar fshatin Golem në njësinë administrative picar, ndërsa problematika raportohen edhe në bashkitë tjera të qarkut. I gjithë vendi ndërkohë mbetet në ndikimin e motit të paqëndrueshëm që pritet të vijojë deri në fundjavë.